Një aksident i rënd ka ndodhur dje në rrugën Tetov, Shkup. Aksidenti ka ndodhur në afërsi të fshatit Grupçin, ku një makine tipit Audi që shtatë me targa të Gjermanisë është aksidentuar dhe si pasoj aksidentit të tmerrshëm kanë mbetur të plagosur 5 persona, identiteti i të cilve nuk është bërë i ditur. Ekipet e policisë dhe ekipi zjarfikësve kanë dalë në vendngjarje për të ndihmuar dhe për të hetuar gjithçka që lidhet me aksidentin. Gjithashtu, gjatë ditës së sotme në rrugën e vjetër që lidh Zhelinën me qytetin, ka ndodhur një aksident ku një plak i moshës 80 vjeçare pasi ka humbur kontrollin mbi traktorin e tij, ka rënë në një grop anësh rrugës, ku si pasoj 80 vjeçari ka marrë lëndime të leta trupore dhe është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, ku është shkuruar nga plagët e marra. Gjatë muajve të verës, aksidentet e komunikacionit në Tetov dhe rajon dukshëm kanë shënuar rritje.